Jono jemi ke katër rrugët, Gjono, ke katër rrugët e Shijakut. 300 metra nga katër rrugët e Shijakut. Shtëpi private, shtëpi të vjetra për ne. E shef këtë? Do ta qesim, Gjono? Që ka dhe për kolona për dy kashë. Ej. Pra, 67 metra katror, shtëpi e vjetër, çmimi 35.000 euro, më burr. 419 metra kemi trull, e? Po 35.000 euro, o Gjon. 35.000 euro fal fare. Po mirë, i ka dokumentat kjo? Çdo gjë me dokumenta. Direkt sot ju qisim përballë noterit. Asfaltin e kanë derë shtëpisë. Po, asfaltin derë shtëpisë, po. Jemi 100 metra nga rruga kryesore nga katër rrugët për Shijak Afrim. Po. Jemi 300 metra nga katër rrugët e Shijakut. Zonë e qetë, Pra, lagje e qetë. për të gjithë ju që doni shtëpi të vjetër, nja ku keni trull vjetër, shtëpi të vjetër, Ndërtoni sipas qefit tuaj. lagjen Partizani, ke katër rrugë të Shijakut, apo jo, Gjon? Afër katër rrugët e Shijakut jemi. Bëhet fjala për 35.000 euro, t'ju kapim, t'ju çojmë ke noteri. Ke trull ndër token, ke ndërtesë një ndërtimi. Gjono, se Gjono, është 419 metra katrorë, zemra. Është plot, Ha? plot më. Kështu që, Pa një vil këtu. Kështu që, ju Jo, që po, doni, përpara. ju që doni me vrap, ju presim këtu lokacionin, fotot dhe për kontratë. Miru Ka pafshin, parë me vete, hajde rezervoje. 5.000 euro me vete. 5.000 euro ka parë. 5.000 euro i dum, 5.000 euro ka Ka parë. Pastaj parë. mashite. Do firmosë kontrata, apo Edhe jo? parë do thotë se mashite pas i orë. Ju përshëndesin, ciao gjithëve.